Mirëmbrëma të nderuar dëgjues, do flasim për politik, sepse tre aktorët e politikës shqiptare, Meta, Berisha dhe Rama, natyrisht megjithëse kanë 32 vjet në fushë, vazhdojnë e problemin politik. Këta kemi, me këta do merremi, s'kemi ç'bëjmë. Dhe konkretisht do merremi me një lloj sfumature që ka ndodhur në kampin e LSI-s, ku kemi parë që Ilir Meta është afruar me ambasadën amerikane, çka aleancën e tij me Sali Berishën që ka një non grata të parevokueshme dhe me sa duket të betonuar nga amerikanët, mbetet për të parë se si do jetë në të ardhmen, po gjithashtu edhe qëndrimi brenda vetë PD-s dhe qëndrimet e PS-s. Për shembull, po se jam e LSI-n, ka pasur një lloj flirti ku në përvjetorin e LSI-s, në më falni të PS-s, pati përfaqësues të LSI-s. Gjithashtu ka rënë edhe retorika, bateritë e sulmit të propagandës së Partisë Socialiste nuk bien më në oborin e LSI-s, por janë përqendruar që të gjitha në drejtim të Partisë Demokratike. Për të diskutuar rreth kësaj teme, unë sot kam të ftuar zotin Fatos Klosi. Profesor, mirëmbrëma, mirësardhë. Mirëmbrëma. Kam gjithashtu kolegun tim Ben Andoni, mezi e kapa, mezi merdhi. Ben, mirëmbrëma, mirësardhë. Përshëndetje. Beni vjen nga një udhëtim jashtë dhe është i zënë me përkthimin e tre librave, libra të cilët asnjëherë nuk i fal. Mua s'u ke falur asnjë nga librat që ke përkthyer, të paktën më thuaj ku ishte. Çfarë? Problema. Po të më thotë se nuk e thot as ku ishte. Shkrimtar bosnjak në Mosgaboj. Po, ndër më përkthimet më të suksesshme. Faleminderit. Sepse ajo treva e Bosnjës, krosit e jugut, Serbisë Veriut, prodhon shkrimtar kualitativ. Ivo Andrić është një prej tyre. Edhe Mesha Selimovic është ky që po flisni ju. Pikërisht, Selimovic për cilin po flisni. Gjithsesi, kthehemi te viçat tan. Po. Profesor, shenjë lloj zbutje të retorikës ndaj Ilir Metës, një qasje me Amerikën. Unë kur ja u kam bërë për para një 10 ditëve të ftuarve këtu dhe ju kam thënë, shiko, kjo ftesa e ambasadores amerikane për Ilir Metën nuk më duket se është një rastësi. Jo, më thanë, shne, rastësi është, po ftoj gjithë ministrat e jashtëm dhe do fton të dhe Ilir Metën. Jo, më jo, se edhe nuk e fton Ilir Metën. Madje kur do të jap një mesaj, nuk e fton sa më tepër. Shikon do një lloj zbutje? Ja, unë jo. Me thënë dhe edhe unë jam ata paraforësit e tu. Dhe o thënë, janë kanë qenë ceremonia zyrtare ku nuk shtuar e liri, shtuar presidenti vëndit. Kush do që tishte, ishte përvjetori, ata gjithmonë e festojnë me shumë pomp, dhe në përështë... Në saftoni. Ajo. Shio. Po janë ta kredituar në një vënd, në saftoni. Ata se kanë takuar kur kanë arru nga jashtë, po jo kur bëjnë fest në ambasadë. Kur kanë ardhë Amerikan nga jashtë, në basë se kanë... Profesor, po flasim që në fakta i takim ministrat të jashtëm, mua më dukë si kur më tepër ishte bërë për të ftuar Ilir Metën. Me thënë të drejtën, sepse nuk ishte një takim pa kokë, pa trup, pa bishtë. Ishte, mua më dukë që... Ben, po ti, që si du dukë? Në që ose flasim për pritjen e ambasadës amerikane, dhe të kemi parasysh që vinte mbas pandemisë dhe ishte shumë protokolare, e kornizuar shumë mirë. S'ka më së shbërë muaj që, asë një muaj nuk. Po pra, për këtë duhet të them, ishte e para mbas pandemisë, dhe i duesh përfaqësimi madhë. Dhe presidenti e bënte këtë në rastin dhe të mungesës kryeministrit, po më besoj edhe po të ishte kryeministri, zoti Meta duhet të ishte, sepse dhe kur u bën stërvitjet, e më dha, zoti Meta ishte pjesë marrës, po ju keni drejt me atë në pjesën e protokollit që do jashtëzakonisht kjo gjuhë e trupit ndaj zotit Meta. Kurse ishte krejt ndryshe, propaganda me fotot që tregoi duket sikur zoti Meta ishte në fokus, por nuk e besoj që ka ndonjë lloj shkrye. Unë besoj atë që nuk ka ndonjë lloj interesi kaq të madh shteti amerikan për një figurë si Meta. Thjesht ta trajtohet. Ben, nuk mendon që për të goditur, për të rrëzuar Sali Berishën, ju nevojitet një aleancë me Ilir Metën? Ju po mendoni për... Amerikanët. Amerikanët. Amerikanët... Në thunë... Se më kanë aleancë me kryeministrin në datë. Po. Po ka e nuk mendoj që... Po, kryeministrin nuk duke në një vullnet madhë për të...
Unë s'më duket që... Për të që, defaktorizuar Berisha. S'më duket që shteti Amerikan të ketë një problem të madhë me zyrtarët shqiptarë. Ne dim shumë mirë që ata gati luajnë si pupëts, ju e dini shumë mirë, jo ata për në gjithë Balkanin. Dhe nuk besoj që duhet kjo investim kaq i madh për t'i larguar. Ata mund largohen thjesht me një urdhër verbal, që ata kanë jo, shumë formë. Jo, urdhër verbal e tregoi Berisha që nuk largohet me urdhër verbal. Jo, ai ishte urdhër, nuk ishte urdhër verbal. Ai ishte not. Po ishte sa më tepër, ishte dënim. Ishte sa më tepër. Ishte dënim, por atë ja ka lënë autoriteteve shqiptare që po na tregojnë që drejtësia akoma nuk e ka marrë atë hapin që ne duam ta mendojmë. Ajo që presim në është në momentin që Zoti Meta nuk do ketë tagrin e presidentit. Në momentin që Zoti ketë tagrin e presidentit dhe kon, ta shi kemi kone mjaftushme të spakut dhe të institucioneve që janë ngritur, do të shikojmë realisht se sa shteti shqiptar me gjithë barën e provave që ka, ta qoj për para drejtsis, Zoti Meta dhe tjerët. Shiko, në qovë se unë i qëndroj gjithmonë teorive të hamëndësimit, nuk o them komplotisë, sepse kam të drejtën e dyshimit, po ka qenë një aktivitet shumë i madh i bashkëshortes së Zotit Meta, i strukturave të LSI-s, i miqve të tij për një lobim në Shtetet e Bashkuara. Po. Sepse u fol që në qovë se do godite një njëri i pari, do, për me non grata do ishte Ilir Meta. Te se Sali Berisha, si gjithmonë që Zotit Ale vëndin e para, asë njëri u doli po. Prej u rrugën edhe e kapi, si që kapi që takimin me Ramiz Alin atëherë i tha never si never, edhe këtë radhe kapi non gradën. Mendon që mund të ketë një rol ndikimi i lobimit të tyre në këtë zbutje, që ka një zbutje të qëndrimit Amerikan, unë këtë nuk e vë në ndryshim. Paktën me sa njohë diplomatin, nuk është një rastësi si sot profesori që ishte një mbledhje protokollare, do, sa ta din shumë mirë të shmangen protokollit dhe ta vënë damkën edhe mos të qasin fare. Qërt. Që ka një loj, unë të paktën ka që... Që ja kanë vënë damkën e koma, burë. Pse do të shmangen? Pse të të hapin këtë ciklet vete zonë? Në të patëm një rrëmori shumë të ashtë me spalë. O patëm, unë jam dakord, që a thotë Beni, të shojnë për mësjetë dhe... në president. Unë sa harojnë. Erdhën, edhe 20 ditë kanë betur. Ata nuk e lënë se po me që është këtë presidenti Republikës, edhe po ju priset në një punë që ta anashkalojnë. Amerikës vetë si priset punë, pa ambasadës të tyre në Shqipëri, e cila ka detyrën që të menaxhoj situash po. Misin me këtë vënd i prishën. Mëngesa presidentit vëndit edhe kryeministri. Po, presidenti vëndit i bëri gjemën, i nëzori bisedën sekret e ambasadorë. Ore, do të shohim, më dhe më smutim. Ndajt biseda ambasadorës, ndajt me protokollin pjesëmarrës. A ishtë ndërrim për shtetin. Shteti prevalon bi ambasadë. Që do të thotë në qofë se një ambasat në një vënd nuk është e aftë të thrasi titularët kërësorë, si shëndodhë me ambasatën e Irani, që bën fest, ka bërë ndere pa fund në Shqipëri, vetëm të kujtosh ndere që ka bërë për akademinë shkencave, dhe kur është puna në festën kombëtare, nuk ka pjesëmarrje, sepse kanë frikën e qasjes dhe konjunkturave. Dhe çdo ambasat në përmjet pjesëmarrjes, një farë mënyrë taron edhe marrëdhënien që ka një vend me një vend tjetër. Unë e besoj këtë që ju thoni me të drejtë pjesën e lobimit, por unë besoj diçka tjetër që LSI-ja ka marrë mesazhe që Zoti Meta dhe zonja kryemalli nuk është se do preken. Dhe këtë shikoj nga mënyra që ata janë aktiv, janë të relaksuar dhe kanë mundësinë shumë të madhe që të ndjekin konjunkturë qoftë me Partinë Socialiste, që ja kanë bërë me sy, por dhe me Partinë Demokratike që baza nuk i do fare për hir të vërtetës. Okej, po relaksimi i çiftit kryemalli, që ka një relaksim kjo nuk diskutohet apo jo. Nga se vjen, meqense bateritë po bien gjithë mbi Berishën, apo me që ka një zbutje të Partisë Socialiste ndaj tyre? Jo, unë mendoj që ata besojnë që Partia Socialiste ka lënë hapësirë shumë të madhe tashi që këta mund të depërtojnë. Por harrojnë që Partia Socialiste akoma ka administratën, akoma ka forcën e mobilizimit, dhe mbi gjitha nuk e ka thënë fjallën e vetë akoma të një organizimit të madhe, që unë besojnë në qofë se do të ndolë të këtë javë ajo hapje e bisedave për konferencen e parë
ndërqeveritare, unë besoj që do kishte një masivitet të jashtëzakonshëm, Rama do dinte me strukturat e veta të mblidhte njerëz shumë më tepër se sa do ketë ditën e njëjtë Partia Demokratike. Do flasim edhe për atë. Mua për momentin më intereson shumë pozicioni Metës edhe në raport me Berishën, me PS-n edhe me Shtetet e Bashkuara. Profesor, se nuk do vete mendja që ata po bëjnë lojën e tyre, po përpiqen të hiqen si të qetë, sikur e kanë marrë situatën në dorë, gjithkan as politikan janë. Edhe e zonja është, nuk është e pa zonja, edhe ky ka eksperiencë goxha dhe bëjnë lojën e tyre. Se duhet, domosdoshmë të themi që po zbutet kjo, po zbutet ajo. Në përgjithësi, qoftë zonja me Partinë Socialiste nuk kam parë në gjë që të shiko, profesor, qoftë zonja Kryemalli, qoftë Ilir Meta, janë tipa reaktiv dhe në që nuk para din t'i fshehin ndjenjat të tyre. Për shembull, në rastin e Ilir Metës, neve gjatë periudhës së zgjedhjeve, pam momente ku ishin, ju e njihni më mirë, ndoshta keni parë edhe nga afër, ai edhe ka evoluar si politikan, në fakt mua më duket se ka degraduar si politikan, në thënë të drejtë. Por gjithsesi nga ana psikologjike ka njohur më tepër, ka bërë më tepër, ka më shumë eksperiencë. Më shumë eksperiencë, sidomos eksperiencë psikologjike. Po, mua më duket se në zgjedhjet e 25 prillit, në zgjedhjet e para një viti, e lam disa herë nervat, çka tregonte që nuk është se kishte marrëdhënie shumë të mira që përveç se me Berishën dhe me atë që ka koalicion. Tani s'ka zgjedhje tjetër ai. Është detyrueshme që të mbaj këtë qendrim të qetë, si s'ka ndodhur asgjë, ç'a do bëj? Ç'a do bëj tani? Pjesëmarrja. Po. S'ka dhe evente që të mbaj një qendrim të egër siç thua ti, siç i shikoj zgjedhjet. Tani është një periudhë qetësie. Ati duhet që bas presidentës të shkojnë në LSI, si që dëgjojmë të shoqin që e thotë për ditë, dhe filloj punën atje. Nuk mund ta filloj duke u përplasur me botën. Po, qëndrimet që ka me Ramën? Në qoftë se e shikon, ka një lloj zgjedhje. Duan dhe 3 vjet zgjedhjet, është goxha larg. Në zgjedhjet lokale nuk besoj se kanë probleme. LSI janë zgjedhjet lokale nuk. Jo, janë zgjedhjet që kanë majoritare. Nuk ka shanse, kështu që me që zgjedhjet politike janë larg, duhet presim të shohim si do evoluojë situata, edhe sidomos lidhur me Berishën, që sa nevojë do ketë Rama për mbështetjen e LSI-s, qoftë do ketë. Pen, që mendon që do ketë pikërisht këtë, mendon që do ketë nevojë Rama, sepse është parë gjithmonë që Rama e ka mbajtur si xhep LSI-n, nëse do t'i duhet një aleancë për të krijuar majorancën, gjithmonë ka menduar që mund ta ketë LSI-n. Mendon që vazhdon e bën këtë lojë? Absolutisht, po në këtë rast nuk është se bën Rama, po vetë LSI-ja është vetë ofruar në një farë mënyrë. LSI-ja e ka këtë përvojë shumë të mirë dhe thëmë diçka më përpara. I kam parë në protestat e fundit, LSI-n me Partinë Demokratike. Njerëzit e bazës Partisë Demokratike nuk e onepsin njerëzit e LSI-s, sepse ata vinë me lista për vënde punën, ndërkohë që militantët e Partisë Demokratike mbajnë peshën e protestave e tjera, dhe stigmën, sepse stigma është shumë e madhe kene. Unë besoj pjesa më e madhe administratës dhe avantazhi e Ramës është kjo që njerëzit presin një revanç, dhe këte njerëzit e Berishës për e manifestojnë një formë me sjelljen, me sloganet, me mënyrën e retorikës, dhe në këtë rast LSI-ja e ka hap portën dhe për Partinë Socialiste, që unë besoj që është e vetëmja mënyrë se si ata mund të mbjetojnë e diçka tjetër. Zoti Rama luan shumë mirë edhe me një fakt që mund të përballej brenda Partisë Socialiste, por kjo është brenda asaj që unë mendoj gati si konspiracion. I vetëmi post që nuk ka arritur Ilir Meta dhe që është shumë i lakmushëm, është posti kryetarit Partisë Socialiste. Është posti gati një patriarku. Vetëm atë nuk ka arritur. Po, indirekt kuptohet, loja Ramës të shi, Rama është bërë si Tomi, që mund talet me këdo. Shikon, nuk është... Gjeri, më falj. Ben, kjo është ëndër e kuptushme për çdo kënd që merret me politikë, të marri partinë më të madhe të vendit, është Bileun Kami Denqe dhe Berisha është penduar që ka dalë nga Partia e Punës, sepse do ishte rehat në Partinë Socialiste. Do shkonte.
Jo, jo, nuk do kishte asnjë lloj telashi jo këtu bashko të persekutuarit me sekretar partie, me sa që ikin nga gardhi, ndërsa aty i kishte monolit. Po s'kishte mundësi aty në fillim, si ishte kërkushim PS-i. Jo, në PS-i ishte ai, ai profesor. Të paktën në informacionet që kam unë, Sali Berisha dhe Mehmet Elezi ishin planifikuar nga Ramiz Alia të bëshin antar të byros politike në kongresin që u bë ndryshim. Mehmet Elezi, po, po, jo Berisha. Bile Mehmet Elezi... Basë, nuk e... O e Rinis, o kryedaktorit e popullit ka qenë atë moment. Po, Mehmet Elezi ka qenë kryetari i Rinis, ishte... Di pra, u bëj Rinis, u bëj Rinis. Ishte Enver Hoxha i Rinis, letë themi. Po, jo Berisha, Berisha. Okej, shiko, dersa u bë Fatos Nano, ja, mund të bëjë dhe Berisha, se në start, në të njëtin start ishin. Gjithsesi, mendoj që ishte më tepër një preferencë e Ramiz Alis për të ndarë që një nga Jugu dhe një nga Beriu. Avantazhi Fatos Nano si ishte që vinte nga ekonomia politike, dhe dukesh një frymë e re në atë pjesë kaosin, ndërsa Berisha që atëre dukesh ishte pak anarkist, nga nga tjetër dhe... të themi shumë kanonik me atë budalihu në vetë. Dhe besoj që Ramiz Elia ka qenë njerëz zakonisht i mençëm për të vendosur pikat mbi. Nuk e di, nuk Ramizi nuk e kemi më që ta pyesim, po mua më dukur më që nëse është një diçka ajo që quhet historia me nëse, që nuk mund ta zgjidhim aq më tepër. Që them aq më tepër që them nga përvoja, zotin Ramiz e kemi pasur komshi tek media, qoftë do ma lejoni. Dhe kishim kontakt gati ditor, dhe unë vetë personalisht përveç disa gjërave specifike për luftën e dytë botërore, nuk kam marrë vesh asgjë nga pjesa e tranzicionit shqiptar, sepse ishte shumë hermetik dhe ruante, kishte një lloj etike për ta respektuar pjesën e trashëgimisë vetë politike, që një farë mënyrë tregon figurë shtetare. Gjithsesi mendoj që në një farë mënyrë, domethënë këto janë teori konspirative, po Ramiz Alia do ta tregonte kur të vërtetë, është nga lloji politikanëve që i merr në varr, sepse nuk ekziston e vërteta, kanë shumë të vërteta në fakt, kanë janë si në një dhomë pasqyrash, ku ti dikush shikon fytyrën, dikush shpinën, dikush krahun, dhe asnjëherë nuk e di se në cilin pozicion janë në të vërtetë, ku është dera nga duhet të dalësh. Gjithsesi të kthehemi në rastin e Metës, i cili gjithsesi profesor po tregohet një politikan mbijetues, do bjerë tani, do bjerë pastaj, do bjerë tani, do bjerë pastaj, LSI-a ka hyrë në Monsu Gabosha, avash avash do bëj 20 vjeçin. Në 2024 është nisur, 24. Pra, 18 vjet parti. Po. Dhe kjo tregon një lloj shikoj Meta. Çfarë mbijetues është me politikanët e vjetër të këtij vendi? Ka hyrë në politikë në ato fillime, që në vitet 90, të ke parasysh, ishte në Freshu, për deputet, i ndodhi ajo puna e Skraparit, e Poliçanit. E Poliçanit. Që që nuk është njëri pa eksperiencë. U bë kryeministër relativisht i ri, pa për asë një pun tjetër. E konkuroi Majku, ja, që nëse të pak të në kysi kryeministër. Që që është njëri me eksperiencë, nuk që ditëm, unë e kam njohur, jo në PS, po si kryeministër, kam bashkëpunuar me të, e kam vlerësuar. Ka qenë, nga ta që kam njohur unë kryeministët, ka qenë më seriozi. Pastaj, i ndodhi kjo që... Profesor, dolëm nga PS-ja, po, dhe... Meta... Për ta mbrojtur atë parti, për ta... Edhe unë mendoj që dalja e Metës nga PS-ja e shuaj të ndrën e tia për të bërë një herë kryetari PS-s. Në fakt, gjithmonë është parë që të pak në të shkuarën, të ashtim Metës nuk i ka mbetur asgjë ideologjike, asë diçka substanciale, sepse e ka kaluar disa herë Ylberin edhe gardet. Por mendohe që Meta ishte më i majtë se sa shumë të majtë të tjerë brënda Partisë Socialiste. Shumë menduam neve që u ndam me LSI-n. Dhe për këtë arsye u ndam me që nëse na dukesh që nanua me atë donë. Pragmatizmin e tia, me dembelizmin e tia për të marë seriosisht me gjërat, do më bërja të flirtin me Berishën në 2002-shin dhe undam në 2000, filloj që në 2003-shin, për në 2004-ën, praktikisht undam si partim vete, duke pretenduar që do ishë një partim më qikë më majtas se Partia Socialiste. Pas ta i erdhën nevojat e...
e Ilir Metës për të ruajtur partinë, për të forcuar, në të thash, bëri koalicionin me Berishën. Dhe i vëdollë. Në 2009. Dhe... Shka të regoj që Meta nuk ishte një i majtë, por... Si shte i majtë. Tonë e majtë e djathan Shqipëri është fare pa qartur. E majtë, kërësisht është vendosë kërështë i majtë dhe i djathë, jo nga politikat konkrete që bëjnë për çështjet sociale, më të, nga historia e luftës dytë botërore. Kush e mbron datë luftë si nacional shqiptare që është majta, se vinde nga partia punës, kush shumë morë me persekutuar, më shumë me, po them me balistët, me ata që zokistët në kohën e luftës, u quajtë djathë. Këto, janë ca përkuvizime që Europas po, si pranon fare. E shikon të mundsh në realizimin e ëndrës së Mecës që bëhet kryetari Partisë Socialiste jo, Benjamin? Jo, duket e pa mundur sot. Partia Socialiste është një gjë tjetër nga ajo që ka lënë Meta. Po të ishte ajo që ka lënë Meta, mund të kishte edhe shanse se e dim që qenë në një periudhë pa qenë kryetari partisë që është shumë i fuqishëm. U përballua me Nanon, që ishte ai kryetari zyrtar i partisë, dhe e ke parasysh në kongresin e 2003-shit, për pak vota fitoj Nanu, do ishte bërë kryetar partije për ndëri Majgu, edhe kryeministër pas taj të dëroje, se që do ndodhë të atje. Kështu që ka qeni fuqishëm dhe brënda partisë. Ndërsa socialiste. Sot, partia socialiste sot është edhe gjë, partia socialiste së është ma para. Është ka marrë fytyrën e Ramës. Sigurisht. Është një parti që e ka bërë Rama, kështu që Meta s'ka vënë farat. Ose mund ta marrë kushdo tjetër vetëm me ta nuk kemi. Duhet ta marrë një nga brenda, është ajo që duhet ta. Po pse ta marrë dalë vështirë si për Rama akoma? Jo, jo, nuk po them. Shiko, besoj që do ketë ciklin e atij, nuk do vej 70 vjeç në krye të partisë. Nuk e di, po prap se po na bën të dyshojmë ose mos di ndonjë ëndër se 70 vjeç i thonë edhe 12 vjet të tjera. Nuk sa 70. Domethënë të kapi 5 mandate do kalojë në anë. Është herët për të diskutuar se do lënë. Jo, jo, që ka një oreks për pushtetin këtu nuk e vënë në diskutim, që shiko. Është njëri që e do pushtetin. S'është punë oreksi për sa kohë që ai e quan veten i suksesshëm, edhe për mua është. Se është kryetari i partisë, është kryeministri në 3 legjislatura, është hapur me botën me jashtë dhe konsiderohet si përfaqësues vërtet serioz i këtij vendi. Me gjitha për pamit, ta i s'kap se mendojnë se kur do t'i vi fundu dhe t'mendoj për ati të lërë brapa. Më duket që kërët, për ndaj them që s'ka si shantë me t'ati afrë, jo, jo, ati pozicioni. Unë jam indiferent në këtë jo, jo, të unë indiferent jam. Do marri një mandat e 4, a e bëllë të mandat i 3 janë punë të tia, do më thënë, po... Gjithësi, unë nuk shikojnë do një munges vullnetit e Ramës për të ushtruar pushtetin. Për kundra, është gjithmonë më moshën e ka, plus që neve di manin e ti të vendosës së rekordeve, manin e ti të fshet. Ok, një aliancë me Partinë Demokratike, LSI për dë? Po, besu që është e mundshme, por pikë spari është që të dyja partitë pikë spari janë të paqarta brenda tyre. Jemi duke folur për Berishën, për krahun e Berishën, për Berishën. Krahu tjetër. Berisha duhet të presi shtatorin. Ata që tani me fillimin e këtij agresiviteti që po përdorin në retorik, tregojnë që janë të paqartë për vendimin. Në momentin që do shpallet vendimi, në qoftë se partia e Berishës merr legalisht siglën e Partisë Demokratike, unë besoj se do fillojnë pa kënaqësit brenda. Dhe këto kanë filluar, këte kanë parë me zotin Saliaj, nuk besoj që zoti Spau dhe të tjerë të agëltisin letë atë që ka bërë zoti Saliaj. Dhe çka ka bërë kalimin të krahut Berishës? Jo, me pjesa e Korçës për shembull ka pas përplasje shumë të mëdha. Zoti Saliani mos harroni që ka dalë kundra një pjese të madhe të deputetëve të partisë. Gjatë kohës përplasjes. Gjatë kohës përplasjes. Po tash Saliani ka kaluar me Berishën. Ka kaluar për momentin sepse i duhet ajo mbështetje. Por nga ana tjetër, momentin që merret logo e zyrtë. Nuk më duket se Saliani ka peshë elektorale vetë si individ. Absolutisht. Po Partia Demokratike shfrytëzon çdo kazus për të provuar se ku janë me njëri tjetrin. Dhe zoti Berisha u premtoi gjatë foltorës që ai do hapte rrugën në proces dhe do të rriqej. Dhe tani të gjithë ata nuk besoj që janë budallike Partia Demokratike. Ata do i han kokën njëri tjetrit dhe besoj që do i marrin kokën dhe Berishës pak nga pak. Sepse zgjedhjet janë shumë afër dhe njerëzit nuk mund të presin pa fundësisht që të jenë në rrjeshtin e dytë dhe në rrjeshtin e tretë. Berisha është i maturuar vetë, i rregulluar
fizikisht është mirë, pasurisht është jashtëzakonisht mirë, kredot vetë ka plot, është i plotësuar nga ne karierës e gjitha, po ke një pjesë të madhe njerëzve që kanë qenë në hije aty, dhe s'mund të qëndrojnë pafundësisht në hije. Dhe me këtë mund të shikosh dhe lidhen me LSI-n. Nuk mund të presin ata një aliazh të tillë me LSI-n, kur LSI-a ka probleme të brendshme të jashtëzakonshme, që kur ndan mandatet me njëri tjetrin që nuk u treguan fair. Po nga ana tjetër, dhe oreksi shumë i madh që ka Lëvizja Socialiste për integrim dhe braktisja e vërtet ne flasim që s'ka ideologji, po Lëvizja Socialiste për integrim realisht është parti pas një lloj ideologjie. Po mirë, dhe, se ka pasur edhe më përpara. Po, por mbroheshin për shembull me kauzën e luftës. Po, po shkove te LSI-a, duhet të kesh parasysh që vendi i parë dhe i dytë janë të zënë. Ti mund të luftosh për vendin e tretë. Ishte vetë të tretin e ka dhënë Tit Vasili. Ishte vetmja parti, ishte vetmja parti që respektonte edhe më mirë se Partia Socialiste kauzën e luftës dytë botërore. Edhe tani e bën më mirë se Partia Socialiste. Po, një parti që s'ka çfarë humbet. Mirë, mirë, po në këtë rast ke akoma një pjesë trashëgimie sidomos në rreth. Akoma më mirë se nuk e bën. Këtë kanë humbur Partia Komuniste. Dhe Partia Komuniste këtu kanë se shumë e fragmentarizuar. Ata janë gati të shkojnë me këdo. Po. Ata janë gati të shkojnë me këdo, domethënë dhe. Kështu. Dhe unë besoj që kjo baza nuk mund ta gëlltisë kaq kollaj LSI-n me atë pragmatizmin e frikshëm që ka. Profesor, një aleancë mundshme e Partisë Demokratike me LSI-n, mendon që 1 plus 1 bën 2, nuk ka funksionuar. A ka pasur një rrjedhje votash nga PD-ja që si ka pëlqyer LSI-ja? Apo ka pasur një rrjedhje votash nga LSI-ja që si ka pëlqyer PD-ja? Mendoni që këtë radhë këto dy pjesë janë bërë më pragmatisë, të thonë varja, të bashkohen. Shiko, Gjertani kanë qenë në aleancë. Sa ko president ishte Ilir Meta, ishin në zgjedhjet e fundit, në ato 6 bashkit, LSI-ja vurin dispozicion partinë e vetë, me një logo tjetër natyrisht, por që të voton të Partia Berishës, kështu që kjo është goxha treguese, themon. Ndërkohë që janë dakord me atë që baza e LSI-s nuk shkon mirë, as me bazën e PS-s, as me bazën e PD-s. Pra, praktikisht, unë jam dakord me atë që në bazën e LSI-s mund të ketë vërejtje më të tash. Pse se praktikisht baza e LSI-s nuk ka asnjë lloj ideologjie. Baza e LSI-s ka qenë një bazë që kërkon të punë. Po. Janë afruar te LSI-ja. Pragmatist, mirë filli, po. Për pragmatizëm, nuk është se ka. Në ideologji, kjo është një pikë e dobët, si thua, e LSI-s. Ai prap duhet të punojë mbi këtë bazë, gjë që sot se ka në dorë më. Se ka në dorë se edhe 3 vjet akoma, thashë, është socialiste në pushtet dhe nuk do të hapi rrugë. Pastaj nga fundi në varësi të situatës që do jetë mbas 2 vjetësh, 2 vjetë gjysmë, mbas e mund të shohim në nuancë të një aleancë të mundshme të LSI-s me PS-n apo me PD-n. Në varësi pse se deri gjithmonë pragmatist ka qenë. Nuk. Po, kam idenë që këto aleanca nuk kanë funksionuar si para elektorale. Mbas elektorale, shiko, me shkollaj vështaj. E rëndësishme është janë bërë. Kanë funksionuar, s'kanë funksionuar, janë përsëritur. Janë përsëritur. Po, e vërtet është. Kështu që gjërsa janë përsëritur, do më thënë, asiri se ka marrë parasysh që kanë, s'kanë funksionuar. Kanë qënë alianca pragmatiste, nuk kanë qënë alianca më bështetur mbi programe. Me të. Profesor, ajtë bëjmë i bashkë që të marim pushtetin. Edhe nga në atit. Okay. Rama, bile, kështu e bëri, në 13 që erdi në pushtet, e ke parasysh. Një muaj para zgjedhjeve, Iliri doli nga aleanca me Berishën, u bë me Ramën, pse se Ramës i duheshin dhe Rama i premtoi. Për të patur një lloj sigurie Rama. Do të apostë. Ja, i duheshin. Nuk është se ishte i sigurt që do fiton dhe pa LSI. Kështu që LSI-ja gjithmonë ka mbajtur një qëtim pragmatist, nuk ka pasur asnjë lloj ideologjie. Me gjitha dhe profesor... Që unë them baza e saj është reduktuar shumë sot. E pra. Pak më mendoj unë. Ka mendime. Në përgjithësi, analistët thonë që LSI-ja ka marrë fund, po unë prandaj thashë... Me jo, nuk them që ka marrë fund. Është i shkathët të liri. Pra, sa të putet të tima? Në zgjedhjet e fundit ka goxha vota. Janë shumë më tepër vota se që janë 4 deputetët. Po, për shkak të sistemi zgjedhor ai përfundoi me 4 deputet, po kanë 100 e cami vota. Që mund të provonin 10 deputet. Deri në zgjedhjet tjera do kaloj kohë akoma,
Të varet shumë dhe ai si do sillet, sa shkatët do tregohet. Një qëndrim tjetër në opozit i LSI-s, çka e bën që të kapi mandatin e tretë në opozit, e çon drejt shkrijes apo pasaj kemi edhe një plazmim partije? Un kam qenë atë partijë dhe gati gati s'më vjen mirë të them që do të shkrijet. Pavarësisht se ikëm se s'na pëlqeu politika që ndoli ndoqi Iliri, po prap një gjysmë nostalgjie e kam do më vjen dhe keq po të shkrijesh. Pse do përfundonim në sistemin me dy pastaj që do ishte një loj mere ti, mere unë edhe kur është një i tret ben, kisha qeftisht edhe në një më shumë se i tret, po s'ka të tjerë me sa duke. Lëse i në reduktim, në të kurje, apo... Besoj që është në të kurje, dhe për shkak dhe të mungesës infrastrukturës, që do thot infrastrukturën humane që duhet ishën më shumë prezent në bashki, në pushtetin bashkiak, do duhet që të bëjnë një forcë, do duhet që të çlirojnë energji më shumë për të nxjerrë njerëz më shumë që është e pamundur. Në momentin që je afër pushtetit, dhe kur ke atë pragmatizëm që ka LSI, atëherë është momenti që ti përfiton. Po ti nuk mund të mbash njerëzit me lux brazur gjithkohë, sepse aty nuk flitet për ideale ose njerëz të cilët kanë mirëfilli sens se si në këtë grupim të ndryshonin vëndin ose të bënin vëndin. Dhe prandaj mendoj që e ka shumë vështirë LSI-a, tarimi parë do jetë me Zotin Meta që s'do ketë shumë kohë deri në zgjedhjet lokale. Në quaj aventurë dhe atë që mendohet që e të kthehet nga posti presidentit në mëtues për kryetarën e bashkisë. Nuk e besoj, është më tepër. Unë se besoj sepse ulë shumë valencën e ti politike. Jo, po edhe nuk do fitonte. Do më thënë, imagino sigur mos fiton të tani i ke provuar të tërë dhe nuk fiton kryetarë bashkia, ndoshta, për shumë dhe ka bërë Qiriako Demita, po në 90 vjetë shkoj e uzjot kryetarë bashkia i fshatit të tia. Edhe kështë kur të shkonte i Qepanit, për shumë, edhe mund të kryetarë bashkia i Qepanit, ishte e kuptushme, o në që po shkon të zhvilloj fshatin e tia, edhe po të humbiste, edhe besoj që do humbiste sa i Adriatiku i skraparit e shumë i zotit, thonë për bota. Po dhe atë nuk pranohet se nuk është rezident në vitet e fundit. Dhe ti është 5 vjetë rezident. Ligji? Po. E parashikon? Po. Po mund të qojnë në skrapar rezident? Po. Nuk është problem për të qojnë në skrapar. Po e kam lavi që një konkurim për Qepanin edhe mund të ashtu, po konkurim për Tiranën, pasaja, mua më duke një rënje standardi, imagino në së unëtë. Shqetsues për mua është diçka dhe për këtë po të them sinqerisht. LSI-a ka pretenduar që është partijet të rinjëve. Më vjen keq mënyra se si manipulohen të rinjt. Më vjen keq që të rinjt, sidomos të rinjt e sotëm, ata që kanë, jo, më fal, që kanë ambicie politike, që kanë libra më të mirë, që kanë modele më të mira, nuk i dalin përballë këtyre kalcifikimeve si LSI-a ose retorikës monikës që është tmerrsisht e lodhshme. Kjo është shqetësuese. Unë mendoj që si mund të manipulosh të mendojnë që LSI janë partia e rinjve. Si? Janë pragmatistë. Po, janë pragmatistë, po. Në partitë të mëdha nuk është ajtë kollaj të futesh. Po. Se janë parti që kanë njerëzit e tyre, të rritë që futen në politikë, e kanë më kollaj të futen LSI. Edhe për shkak se LSI është një parti që nuk është në situatë fort të mirë dhe ka nevojë për njerëz dhe i pranon. Kurse të bësh karrierë në një parti të madhe është shumë e vështirë. Edhe tek të rinjtë, pse kanë ata të rinjtë plot. Po shikoj që Partia Demokratike po fluksoi një pjesë e madhe të rinjve dhe shikoj që nuk kanë prerje shumë të largët me militantët e dikushëm të Partisë Demokratike dhe ky është realisht trishtim. Në përgjithësi, një student i aftë nuk ka nevojë të shkojë te partia. Në përgjithësi aty shkojnë gjoret, ata që nuk kanë, do më thënë... Jo, jo, dhe ata që janë taft, po kanë pretendime. E din që në Shqipëris bëhet, nuk arrijet gjikundi, po s'patë mbështetje në përgjithësi. Jam d'akord në një farë mënyrë, profesor, po një ri është ma agresiv, dhe nuk, do më thënë, mua më duken më tepër këta interesat gjindë, këta që kanë dhe e din që universitetin e kanë marrë me lekse, një ri, shiko, unë më them eksperiencën time, unë në universitet më propozuan të janë në partinë e punës, që ishën atë kohë. Ishën vitet 86, sekretari partijës ishën Miki Dajave të mi,
profesor Teri Hati, ata i zhidhin komisarët i donin të gjatë të pasën. E më thanë, do të qenë parti, unë e dija që nuk bëja për parti, sepse më thyeni notën në sjellje çdo vit, që o në ushtarake, o në... Më merin, më vini në parad, ju ikin nga parada, dhe dija që kisha problematika dhe isha ambicios për të gjetur një mënyrë tjetër, jo në përmjet partijës. Dhe e shikoja që në parti futeshin ata tutkunët që mendoni që do mbesim në Tiranë, do bëjmë në Tiranë, nuk e di. Dhe sot po kështu e mendoj, një rinj, 22 vjeçar, të ketë nevoj të futet në parti për të qa, me siguri është në një i humbur. Që me ndonë... Për kundra, zi humbur sështë, është në një gjithë, në base s'ka dalë mirë në shkollë, po është jetë gjë me humbjen. Profesor, po tjeti humbur si afrojnë. Unë i kam parë... Të shkafti t'i afrojnë politikës. Profesor, jo, nuk e mendoj ashtu. Si, si. Unë mendoj që... Ashtu ka qenë gjërë tani, apur? Shiko, nuk i jo të shkaftit. I afrojnë ata që janë mësuar me ato qismicat e vogla. Unë i shikoja ata që në binte meta në ministri. Nuk u bëm kur. I vinte të drejtor, drejtor, edhe drejtor, drejtor i shpërgjishëm i binte, edhe deputetit bëri. Nuk u bën kur. Nuk u bën kur se nuk kanë material. Janë që të gjithë të LSI-s, dhe metën e kam shumë prajë se kam punuar me të. E kam parë se kë ka bënë. Nuk bëjnë. I vuri meta drejtor i vuri. Drejtor të përgjishëm, nuk bënin. Tutkun. Se prandaj po themi që në përgjësi, në politikë, që me ti do thua që kemi edhe rafin e Taulan Balës, që... Ka përjashtime, ligji nuk bëhet po spati përjashtime, nuk quhet ligjin që s'ka përjashtime të veta. Po, në përgjithësi, unë mendoj që një 22 vjeçar të zgjedhë politikën të ezi në jetë, është me siguri një i humbur në vetë vete, mund të duket i tarafeve, i makinacioneve, i misive të sëmura, po jo i zoti. E ke gabim. Dakor, mua eksperienca më ka treguar... Unë shofë ata që futën dhe që kanë bërë karierë, kanë qenë të shkathët gjithmonë, kanë ditur të flasin, kanë ditur... Pse e kanë bushur mëndjen që, ore, unë do merem me këtë punë. Nuk e di, eksperienca ime, të pak në që i kam parë që ka vajtur... Jo, se kam në eksperiencë madhe, po... Jo, jo, i kam parë që kam vajtur deri aty ku i ka vënë meta, ose i ka përdoru, i ka hedhë... Po, mi kanë që ose meta i ka vënë drejtori për gjithëshëm, si të ati, ose drejtor... Arriti është... Këtë pasur drejtor tha këtë bërë nëse njërën të jenë përfundua në gjepisat të zakonës, atë që kishë në zakonës. Nëjse, qënë se këta nuk ishte kjo idea e... Nuk është kjo idea e misionit. Gjithësësi, përsa i përket zhvillinë në partinë demokratike, në partinë demokratike, nuk ke qefta për mëndës profesorë? Partinë demokratike? Jo, mu. Sa është gjohë, pandeja se ju dritove benit, pandeja ju këtheve për të dëgjuar, jo, s'ka masin para gjëkim. Jo, në partinë demokratike, Berisha u rinjallë prapë, shaje sa dhe duash, është i vetëmi që ka nuhatje politike, mund të krasurën dhe më thonë, se jo më kotë kanë betur këta, Rama, Meta dhe Berisha ka nuhatje politike. Qërë kjo nuhatje politike të tani? A i ka qënë, i pa diskutushëm, kryetari partisë, qënë herë të herët, e deri sa u largua vetë, me shpresën që kishë gjendur një njeri që do të zëvëndësonte. Jo, nuk besoj. Gjeti një regjend. Nuk besoj. Një regjend. 8 vjetë dëtin më hije, por nuk u deklarua. E thot vetë tani që po, duhet kisha ndurhyrë, duhet kisha bërë kështë, duhet bishë. Ma kur thotë në 2017, e thira lullin dhe i thash jetë dorëheqjen. Pa mirë, normal. Si e the e vetë. A i që e ka vërë në partije, imaginon ti nanoja të thrisë e Ramën, ti thoshe në 2009 në Gurumbi zhjetë, hajte këtu jetë dorëheqjen, për ku e dinde Rama i afshiu që të gjithë nga lisa që kisë në... Tjetër gjë Rama burës. Po e themi që Rama është i zoti, Lullis ishte për asë gjëmbur. Lullis e ushtar aty, veqili. Mos e graso Ramun me Lullin fare, se ne në fizikë edhe ti si... Ekonomist, kanë për masat ndryshme. Njëri madhët me metra, tjetëri me kilogram. S'kan asë gjithë që mund t'i graso. Po, jam shumë d'akord. Por... Po ju mos më thuaj që Berisha ishte në hije, Berisha ishte komandant. Jo, jo, që ndroj në hije, nuk desha them që ishte në hije. A i që ndroj në hije se kujtoj se erdi koha për të pushuar. Po jo se, ndërkohë që me ato që ndodhe me Amerikanët, përsa jo se bebi që a ju këtë e prapë. As një se bebi tjetër s'ka pasur. Qa do që të bënde Lulli, Lulli hoqi njërzit, dhe unë jam sigur të nuk i ka hequr vetë, njërzit më të rëndësishëm Berinës. Berishës. Njërë, unë mendoj që i ka hequr Berisha që mos i qanin kohë. Okej, pra, këtë po them dhe unë, që
ata mereshin vesh, pa ishte në hije, u detyruat atë të dalë në plan të parë, të shkoj në Llogore, nuk ishte në shtab, në qytet, po doli në Llogore për shkak të Amerikanëve. Dhe unë them që ky shkak nuk është bindës edhe për... Po ta shikosh, në të gjitha kongreset që ka bërë, konferencë, ku do në qarë votimet, 20.000 vet janë gjithsej. Ma, që është baza e partijës. 20.000 vet janë gjithsej, ndërkohë që unë jam i sigur që të ta ketë shumë vështirë me atë që quhet masa gri, ose me shtresat e popullsis që kanë votuar për PD-n, pa qënë militant të saj. Ata akoma si kemi parë dhe unë kam përshtypjen me të që ndodhi, ata si janë më Berishën, nuk i besojnë më Berishës. Dhe duket që ai tani po thotë të tjera gjëra, pavarësisht se gjithë e kuptojmë që ai problemin kryesor ka problemin personal. Nuk ka problemin e shqiptarëve, po ta kishte rindë në kryet partisë. Patjetër. Që atëherë. Kështu që nga kjo mi pamje, nuk e quaj që është një personazh i rëndësishëm. Për të bërë sherr është, sigurisht. Po për të mbledhur. Qeverisjen ta vështirëson. Ë? Qeverisjen ta vështirëson ai aq më tepër kur qeverisja i vështirëson punën vetë. Sa po vështirëson Ramës? Po dalë se tani ka filluar, tani po nxjerr motorët ai. Çfarë do bëj? Ai s'ka mbaruar punën partinë vetë. Çfarë do bëj? Do gjeri policinë. Shteti dhe do përballet me të. Çfarë do bëjnë? Po jo, ka një lloj bindje të ata që i shkojnë brapa Berishës që mund ta përmbysin Ramën e mund të fitojnë zgjedhje. Tash Berisha i ftohi, mos ta kishin. Po mos ta kishin këtë bindje, nuk i shkojnë nga mbrapa. Ata që i kanë vajtur nga mbrapa, që kanë votuar, më them, ata 40.000, që nuk e di sa është numri i vërtet, po që thuhet, ata sigurisht presojnë që ta rrëzojnë Ramën duke bërë manifestime. Duke hequr moshën nga Loria. Ka asnjë shans në të paktën në këto 30 vjet. E kush e mendoi në 2005? Vetëm rrezim i qeverisë është ai i 97-s. Por 94-ën u ngrit gjithë populli, jugu se pranonte fare. Nuk shkonin dot policët. Po më që kujtohet 97-ën, kush e mendonte që në 2005-ën do vinte prap Berisha? Po gapoi Rama burr. Ai fotos. Nanu, sigurisht. Po isha e lëshoj fare. Ke parasysh? Po edhe këtu nuk është se kush e ka lëshuar. Ë? Edhe ky nuk është se po e mban shtrënguar. Nuk e di. Unë shikoj që kret ndryshe nga zoti Nano. Zoti Rama është pjekur për diçka. Disa fushate e ka bërë me njerëzit e rreshtit të dytë dhe njerëz të rreshtit të tretë. Për shembull, për kur fitoi bashkim për herë të fundit, të gjithë fushatën e bërë nën kryetari të bashkisë. Ai nuk ishte fare prezant. Po thuaj se kështu ka ndodhur dhe në zgjedhje, ai ka dalë ditët e fundit dhe në momente të rëndësishme. Sepse dihet që ai të paktën ditë mobilizoi turmën e vet, ditë i organizoi, por nuk çliron shumë energji. Që do të thotë ai është kreti i bindur që ka pushtet absolut të këta. Ndërsa zoti Nano ishte aq i paqartë se ju e dini që në kombinat i vodën vota dhe ministrit vetë brëndshë, që qajsh për stajnë kohësh. Absolutisht. Do shta duke pasur një informacion që pushtetit do lihej edhe veta i elëshoj. Po, por... Nanua, nuk e donte më pushtetit. Pikrish. Nuk e donte më se i kushtonte nga jeta e ti personale. Nanua ishte njeri i qefit, njeri që nuk sakrifikonte. Unë kam qenë komshi me shpinë e tij, me një zyrë mbasi kisha ikur dhe e shifsha që dilte në ora 11 me shkum punë. Edhe e linte në 4 dhe... Ndërkohë që Rama është komplet tjetër, në fakt. Ka një lloj jeti e për pushtetë. Rama nga kjo i pame një gjanë Berishës. Një gjanë Berishës, janë të dy e një të gjënë. Jo, i ka marrë dhe shumë bjera. Si me tot punë. Në basën. Jo. Së po themi që do të gjithë në Berhoz. Të dy po sjellin identikitin e kryeministrave që duket sikur punojnë, por nuk punojnë në zyrë. Zoti Berisha argjonte nëpërmjet retorikës në publik dhe ke ministrat që nuk flistin, bënte ai retorikën e gjatë, dhe zoti Rama është vetëm i shtetit, unë nuk e di se kur punon, domethënë. Shiko, nuk mund të mohosh që zoti Berisha është një qen i punës. Mund t'ia heqë. Absolutisht nuk e Po më shumë është me retorikë. Po të garantoj unë, po të garantoj është një njeri që flet vetëm 4 orë. Do më thënë, në zgjedhjet e fundit, unë e kam parë ndolla në Florë, në mitingun e fundit për mbyllës, dhe Rama me zi ecte nga kolona, se të vuan nga herë një antiskale.
Unë ishte bëri bardhë në fytyr, dhe njerëzit që ishin në stafin e ti, thonë që ai ka vuajtur gjatë gjithë muajt, ka vuajtur në të mëshme nga hernia diskale, por ka dalë në fushat. Çka tregon që edhe ky dhe Berisha janë kafsh politike të pashoqja, jetojnë për politikën, politika i bën jetë. Si por është më fal profesor, është tjetër kryeministri që punon. Kryeministri që punon të paktën ka një orar në syr. Këta nuk kanë orare në syr. Unë nuk e di se kur punon kjo që thotë. Ty, nuk e ndryshe, kam kërkuar takim masiv. Ndryshe të bësh ultime. Unë që kam kërkuar takim masiv për këtyre, po di që Berisha jo vetëm që punon, po lexon, ku lexon një gazetë, shikon edhe numrat e telefonave të redaktisë, po se mos kanë ndruar. Për këtë të jeshe, Rama ka dhe një të gjithë, lere se që duke të iqë si mos përfil dhe si... Rama ka problem me kontrolin e pushtetit të njerëzve që ju a ka deleguar. Këte e ka problem, sidomos kur kryon besimin. Për shumë si që ka në këto momente besimin e pakufishëm zonja Balluku. Ndërsa, Berisha kishte parimin Enveris beso dhe kontrolua, Stalinian, kushe kishte këtë loj parullë. Por që janë njerëz që janë njerëz të punës këtë, domethënë, të paktën nga informacionet që kam. Fatosi kishte fare. Jo, Fatosi nuk e kishte, po prandaj erdhi dhe lënia e pushtetit, plus që edhe korrupsioni. E lodhi pushteti atë, prandaj e dorëzoi 2005-ën. Profesor, po këta djemt që mbajnë momentalisht siglën e PD-së, duken mendojnë që vullnet ta mbajnë Partinë Demokratike apo po ja ula gjykata mirë, po s'ka ula gjykata. Se di, shumë e rëndësishme gjykata, themu. Atëre do vendoset gjithçka, se tani janë qik havadando. Thënë, ata janë deputet, naturisht, deri në fund të legislaturës, e kanë një tagër politike, do. Kanë një pozicion, por për brënda partis, pastaj duhet pranësohet gjykata që të vazhdohet një punë normale. Me gjithë ato një të tretat e votave i morën ata, në zgjedhjet e marsit. Mbajtjes e siglës. Beni, ti i shikon si potencial politikat? Personalisht jo. Shikoj që nuk kanë qasje fare në bazë, nuk punojnë absolutisht, po kanë inercinë akoma të Partisë Demokratike, të një Partie Demokratike legale. Nuk pëlqen fare retorika e Gazmend Bardhe, shumë cinik. Ndërkohë që prisja gjatë kësaj kohë që kanë mundësinë më të madhe të zbrisnin bazë, Zoti Alibeja i filloj të bënte për e lanë në mes. Dhe me qëfar shikoj më shumë kujdeset për një retorik boshe për para njerëzve, se sa të vendosi pikat mbi, nuk mund presë shtatorin kur të marrësh apo siglën. Duhet pregatitesh se si do që tjetë sigla, Partia Demokratike po shkon drejt krijimit të dy formacioneve. Të pregatitesh për formacion e ri. Kjo të bën të besosh që gjithçka është lënë prapë në dorë të Bashës dhe nuk është çudi që Basha të na rikthehet në një formë dhe me përmbajtje tjetër, që do jetë një lloj grotesku shumë i madh për Partinë Demokratike. Nuk e di çfarë mendimi ndani ju, po. Jo, nuk zbresin më në bazë tani, nuk takojnë më njerëz të bazës. Kanë humbur dhe kontrollin e njerëzve të cilët i kërkojnë të vinë në bazë. Tërkoj që në bazë ka pas shumë rështë. Po, të vështirë bazë, tani. Po, ju kuptoj, po. Cila bazë do vesh. Po, ke njerëz... Ata dishë këj njeri është me ty, apo është nga në ty. Po, ata e ti e kupton njerëzit që janë proberisht dhe njerëzit që janë pro te. Dhe të duhet dhe me njerëzit proberisht që të shkosh të o shpirosh. Qiko, ata kanë njerëz të tyre, sepse i fundën edhe, do më thënë, të 8 janari ishte një fraksionimi malë për Partinë Demokratike. Ishte një ndarës ujrash, ishte një ndau shapim nga sheqeri. Pra, një farë mënyre u nda dhe këta njerëz që u investuan të Basha, këta kanë betur si pa kokë në... është ajo që këta që janë aktualisht grupi Alibejaj të duken... Grupi legal. Grupi legal. Këta duken më tepër si njerëz që nuk thonë janë në punës të Berishës, nuk po harin të dalin nga mitizimi që i bëjnë Berishën, nuk harin ta shikojnë Berishën si një kundështar, po e shikojnë me një loj adhurimi si njeriu që i ka futur në politikë dhe i ka e bëjnë të adhuruar. Juve, profesore, me ndoni një këthim të Bashës në politikë dhe një këthim ndryshet të ti? Ja, ja.
Nuk e pasmarrje. Po, u bën aq shumë kritika dhe mbas edhe të vërteta, unë se njoh PD-n atë. Shikoj, një pjesë e një pjesë e vendimeve të bashës kanë qenë dhe të imponuara, që tash i Berisha po ja lë me kënaqësi faturën mbas. Tash të gjithë ata që kemi dëgjuar në të gjitha forumet, edhe ata që qenë me bashën, kishin vërejtje dhe gjithë thonë që edhe sot thonë, duhet ikin të dy nga udhëheqja, dhe Basha dhe Berisha, në mënyrë që partia demokratike ta marrë veten si unike. Pse se janë këta të dy që e ndajnë praktikisht. E gjërsa është kështu, thonë dhe për të që duhet ikin. Grupin e Gjek Markaj, po e Gjek Markaj se aji është më i zënshmi. E shikon si një alternativa, o më të tepër përçon në përçarjet të... Absolutisht. Shikoj që... Shikoj të paktën... Ishte momenti që i tregonte realisht Zoti Gjek Markaj se përkatësinë e vetë tek Partia Demokratike dhe për mendimin tim duhet ta linte pjesën e të themi publicistikës që nuk i shkon elektoratit në kohën tonë, sidomos pjesës politike. Për arsyen e vetme që... Është një lloj dileme midis publicistikës, Zoti Markaj pësoi këtë aksident shëndetësor. Zoti Markaj ka vendosur pikat mbi para të tjerëve dhe ka qenë i qartë për gjërat që duhet ndiqte Partia Demokratike. Dërsi ka një pjesë ke Partia Demokratike që po presin me kujtes se nga do të shkojë Ryma, por fatkeqësia e madhe është që aty janë të gjithë kundra të gjithëve. Gjithë kundra të gjithëve, sepse askush nuk mbështet tjetrin ose një grup që të faktorizohet ose të respektohet. Aty relativizohet kushdo që arrin të artikulojë diçka ndryshe. Dhe mua më shqetëson gjelozia, më fjalë. Ka një lloj gjelozie. Kushdo atë par. Por unë besoj që i pari do jetë ai që do t'rregoj forcë. Por sa ka Berisha. Edhe dita t'rregoj Berisha. Pas Berishës, ai që do t'rregoj dhomat Berishës. Gazbardi e Hellafin. Është ëndër kjo. Është ëndër që nuk as Cervantesi nuk mund ta shpjegoj dot, por besoj që gjithmonë nga njerëz të fjetur, më thonë se mund të dalin njerëz të tillë. Të paktën ai që ka qenë më i jashtëm me retorikë ka qenë Zoti Bardhi, jo po kam frikë se është njëri i terrenit, Gazan Bardhi, dhe ajo e pengon, kjo e pengon që të ketë sukses. Nuk, absolutisht. Nuk ka kontaktin me turmat. Profesor, nuk e njoh. U kuptua të paktën Partinë Socialiste e njeh apo? Them që po, do. E njoh me jashtë tani se kam. E shikon ndonjë çik të lodhur profesor mbas 9 viteve në pushtet? Partinë Socialiste? Po, socialistën kjo kam. Pse të lodhur? Ndrohen njerëzit do. E shikon shumë mirë. Ndrohen njerëzit do. Sa do që të rrim pushtet, s'ka pse tjetë, i lodhur mund tjetë i pari, i dyti, tre, katër të parët. Njerëzit poshtë në bazë, ndrohen. E shikoni një moment që Rama mund t'i thot X-it mbrava, Damian Gjiknurit, ose mere partinë, për shumë, po ta kishe Bernanoja në 2005, Partia Socialiste mund të rrimte mbushet, në qëse doja linte Ramës. Nano e bënte, themonë, duke e njofë. Se nuk e bëri, ja kërkuan që t'ja linte Ramës, ta deklaronte si kryeministër dhe nuk e pranoi. Egoja shqiptarit. Shiko, nuk është ego, e njifte Ramën, se Rama e tregoi se si u sol me Nanon nga mbrapa. Kështu që fatosi ka. Jo, Nanoja Rama u sol, mos ta harrojmë që Nanoja ka ca gjunahe me Ramën, vërtet i la partinë, po mbrapa e sulmoi kur ishte për kandidat për kryetar bashkie, doli me Oldashin në për diskoteka. Mirë, pra, marrëdhëniet nuk kanë qenë aq të mira sa që. Po mirë, ma, Nanua një partim ta lindë Ramën me dëshirën e vet. Nuk kanë qenë. Nuk kanë marrëdhënie dashurore. Okej, okay, mi kujtova edhe ti ato që the. Kështu që nuk kanë qenë marrëdhënie të tjera. Nanua mund të lindë në një tjetër fare mirë. Por shiko, çdo kush tjetër, qoftë Ben Mala, qoftë Ben Blushi, do konsideroj një kukullë Nanos. Ndërsa Rama do konsideroj një njeri i cili ishte i PS-s, por do luftonte dhe mund të fitonte zgjedhje. Rama e fitoi apo? Rama luftoi vetë dhe e fitoi zgjedhjet brenda partisë. Ai tentoi që në 2003-shin kur doli kandidat për kryetar partie mbasi kishte 3 ditë që kishte hyrë në parti, mezi u mblodhën firmat që të bëheshin 20 që të dilte, ma natyrisht ishte shumë herë dhe mund të fitonte. Ai bëri një provë, tregoi që jam dhe unë. Po kaq, në atë ambicien e... Pastaj në 2005 në e fitoj.
Fitoj normalisht, kur plas me Ben Malen, Ben Malen e përkrafte në anua, po se do rëndot. Nëse njerëzit donin... Donin një tre. Donin nanon, po donin Ben Malen. Nuk donin një... Donin një tre në digjo mua. Bashë. Pas, po, prashtë, ishte 2005 a burë. Mirë, rëni, 2005, apo shetë në dërkohë që Mala i kishte qenë ministrë. Kishte 15 vjetë nano në kryet partisë. A vërtat? Bal. A vërtat. E shikon të lodhur partinë socialistë të ti? Po, e shikoj në momentin e zjedhës jo të mirë të ekzekutivet. Shikoj një ekzekutiv shumë të dobët, që nuk i përgjigjet mandatet tretë. Kemi parë për balit e ministrës bujësisë, ministrës financave, mos ka bojë ose ekonomisë, që duhet jetë nga ministrët që duhet ishte më me pesh dhe të jep të zgjidhje brënda shifrëve, sepse Rama pretendon që është mjeshtër tek shifrët, po shifrët në fakt në logikë ekonomike në zjerin... Benë, unë kam frikë më tepër që s'ja ka i denëse në qa vëndi pune është ministrë e kulturës. Po, po... Po të shumë, po të hyshë, në faqe e Ministrës Kulturës që të regonë në kërkon të di lojët e reja të shërbetit që bëjën e nga tronë në sigurionet bujqisë. Po, po, Ministrë e Kulturës ka bërë diçka që ka deleguar peshen më të madhe të Ministrisë, që do të thotë, Institutu i Monumenteve është veç, që ka lidhe me trashëgiminë kombëtare, dhe Qendra Kombëtare e Librit është veç, Qendra Kombëtare e Filmit prapë është veç, janë të tre institucione që mbajnë peshë për artin, dhe prandaj këtu keni ju të drejtë që ajo do të ishte më kuruar... Ministria e Financave, unë nuk e njohëm në farë kujtë dia zemrin, por nisëm nga fakti që është pak herët për të gjykuar për të, sepse... Bëj një vit, gati. Jo, Ministria e Financave gjykohet edhe më vonë edhe mos harrojmë që shpeshherë Ministrat e Financave detyrohen të amortizojnë vendimet politike. Për shembull, për mua Dena ishte shumë mirë, por vlerësimi i jepet ashtu mbrapa, pak duke i njohur pak a shumë financën. Dhe financa është një diçka, është një minë me shpërthim të vonuar. Kështu që është pak... Të kuptoj, por në këtë moment... Pak herët plus që... Të kuptoj shumë mirë. Kanë ministrat e reja të Ramës, kanë një problem me komunikimin publik, sepse përveç se që kanë publikun dhe gazetarët për balë, kanë dhe Ramën nga mbrapa që urisi gjaga për t'i parë në mos nga bojnë gjakundi. Dhe kjo i bënë që t'jena dhe një qikë deficitare në... Të kuptoj, po në rastin e ministrës financëve, ka mundësin... Po, të lutëm, jo, përshë, të lutëm. Ministrë e financëve ka pasu fatën e rritjes shmimeve. Dhe të ardhurat janë shumë më të mdajës që ishim parashikuar. Dakor. Ka një situatë që duket absurde, me përshkak të gjendjes keqe ekonomike, Ministrë e financëve është e suksesshme. Gjendje. Okej. Rritje shmime, thjesht. Është celulari im atje dreqi. Okej, dilë të lutem. Kujtës. Lese, jemi edhe në minutat e fundit e emisionit. Profesor Klosi, muzikën e celularit e pasën e të bukur. Jemi pikërisht në minutat e fundit të emisionit. Ishte, sova, Gjaviti. Dhe do të mbyllim, ishte një analizë paka shumë e gjëndjes politike javore. Profesor Klosi, falemderit që ishit me mua nësot. Falemderit ti që në beson dhe në afton. Pa tjetën. Falemderit Ben që ishit me mua nësot. Falemderit ju që në ndojë që të natën e mirë. Melodin e kishët.